إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه من خلقه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد vetëm Allahun e adhurojmë, vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet dhe përshëndetjet më të përzemërta dhe më të sinqerta çdo herë dhe pa ndërprerje, më të dashurit të Zotit ja dërgojmë Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë pasuesve të traditës së tij deri në ditën kur nuk do të ekzistojë më kjo gjithësi. Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famadh urdhëron e thotë: O ju besimtar, tregoni dhe dëshmoni frikë respekt meritor ndaj Zotit tuaj dhe mos flisni vetëm se atë e cila është e drejtë, e qelluar dhe e vërtetë. Nëse ju e bëni një gjë të tillë, Allahu do a përmirësoj juve veprat tuaja, do a fal juve mëkatet tuaja. Kush e pason Allahun dhe të dërguarin e tij, do të përfundojë si triumfues madhështor. Besimtarë të nderuar, dje është përmendur shpesh edhe shumë çështja e të drejtave të punëtorit, sepse 1 maj është përcaktuar si dita e punëtorëve kështu me radhë. Andaj unë dua që t'i kushtoj rëndësi kësaj çështje të rëndësishme në Islam, pra rreth të drejtave, por edhe të përgjegjësive të punëtorit, sepse kam përshtypjen se shumica prej nesh nuk e ka kuptuar si duhet këtë çështje. Pra puna në Islam para së gjithash ka vlerë të madhe dhe feja jonë e bukur thërret në punë, thërret në aktivitet, thërret në gjallërim. Është vetë Allahu ai i cili në Kur'an thotë: "Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Thuaj o Muhammed gjithve, punoni, pra angazhohuni, gjallëroni, veproni, nga se Allahu do i sheh punët tuaja. Por edhe Rasulullahu alayhi salatu wasalam e madje edhe besimtarët, pra si dëshmi për atë që ju punoni dhe veproni. Kjo thirrje e drejtë për drejtë e Allahut Madhërisëm është thirrje për aktivizim gjithëshoqëror, ku secili prej nesh duhet të punojë, duhet të angazhohet dhe duhet të gjallërojë. Nga se ajo që vije përmes punës sonë, përmes angazhimit tonë është çdo herë më e mirë, siç edhe na ka treguar pejgamberi jon i dashur alayhi salatu wasalam, i cili thotë: La ya'kulu ahadun ta'aman qattu khayrun min an ya'kula min 'amali yadi. Askush prej jush nuk është ushqyer me diçka më të mirë se sa me ushqimin që e ka fituar nga puna e tij. Fa inna nabiyallahi Davud alayhi salam kana ya'kulu min 'amali yadi. Sepse pejgamberi i Allahut Davudi alayhi salam është ushqyer me punën që e ka bërë vetë, pra me dorën e tij. Ndonse Davudi alayhi salam është për pejgamberëve që njëkohësisht ka qenë edhe mbret, pra ka pas fuqi, ka pas pasuri, por kur nuk është ushqyer me pasuritë e popullit, kur nuk është ushqyer me pasurinë e të tjerëve, është ushqyer me pasurinë e dorës vet. Ka qenë farkatar, pra ka krijuar parzmore e shpata ushtarake e kështu me radhë. Madje ka qenë mjeshtër në këtë drejtim. Askush nuk ka qenë më i mirë se sa ai. Kjo tregon se njeriu pa marrë parasysh se çfarë gjendje ekonomike mund ta ketë, edhe nëse je më i pasur i botës, ti duhet të vetë angazhohesh, duhet të punosh. Nga se feja jonë islame është fe e aktivizimit, nuk është fe e pasivitetit, por është e aktivitetit. Është fe e gjallërimit, nuk është fe e hazërpritjes, me prit hazër kush po na sjell diçka. Pastaj është Allahu ai i cili besimtarët e tij që shkojnë edhe falin namazin e xumës në ditën më të mirë të javës, madje në ditë feste javore, i urdhëron që pas namazit të xumës të dalin edhe të punojnë, të gjallërojnë dhe të kërkojnë pe furnizimeve të Allahut. Fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Kur të mbaroj namazi i xumës të Allahut,
atëherë dilni dhe shpërndahuni dhe kërkoni nga mirësitë e Zotit. Pra nëse ky urdhër është për një ditë festeje, ku pasi që mbaron namazi i xumas, duhet dalim dhe të kërkojmë të punojmë. Si është fjala me ditë të tjera të javës. Kjo tregon se feja jon është fe e aktivitetit dhe jo e pasivitetit. Sa i përket të drejtave të punëtorëve, para se gjithashtu duhet ta kemi parasysh një gjë. Punëtori, para se të jetë punëtor i joni, është përgjegjësi para Allahut Madhërisëm. Pra, çdo gjë që e kemi nën kujdesje, çdo gjë që e kemi nën përgjegjësi, do të japim llogari për të, për mënyrën se si e kemi paguar, për mënyrën se si e kemi trajtuar, për mënyrën se si kemi komunikuar me të, për mënyrën se si kemi zgjidhur edhe problemet eventuale mes nesh, për mënyrën se si kam kërkuar dhe çfarë kam kërkuar prej tij. Pra çdo gjë që ka të bëjë me një punëtor apo me një punëtore është përgjegjësi e punëdhënësit para madhërisë së Allahut xhelle xhelalu. Do të japim llogari. Prandaj pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka urdhëruar sahabët dhe rrjedhimisht edhe neve që ata që i kemi nën urdhrat tan, ata që i kemi nën kujdesin ton, thotë trajtojini mirë, veshmbathini me gjëra që veshmbathni veten, ushqejini me gjëra që ushqejini veten. Mos i ngarkoni më tepër se sa që kanë mundësi. Nëse e bëni një gjë të tillë, ndihmojini ata. Shikoni çfarë edukate të lartë ka pas Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam në këtë drejtim. Thot, kur i merrni punëtor, mos i shihni si të huaj. Me atë që ushqehesh ti, ushqej edhe punëtorin tënd. Jo me dallu punëtorin ti me shku me ngrahën diçka standardeve më të larta, e punëtorin me ushqim me një ushqim shumë thjesht. Donë se punëtori e han atë që ti ja jep, por është Allahu ai i cili të vëzhgon ty, dhe është po i njëjti i cili kërkon për teje llogarinë ditë gjykimit. Pastaj, nëse ke mundësi me veshmbath punëtorin, veshmbathe, sepse mundësitë Allahu t'i ka dhënë. Edhe thot, në qoftë se e ngarkoni me punë, mos i mbi ngarkoni ata. Fakti që ti e ke punëtor dhe jep një rrogë, kjo nuk do të thotë që ti duhesh më anxhir shpirtin. Kjo nuk do të thotë që ti duhesh me mbi ngarku atë. E nëse eventualisht thot detyroheni me bëni gjë të tillë, ndodh ka raste që ndoshta e ngarkon më tepër se sa që duhet, thot ndihmojini ata. Mos ja lë barrën e punës vetëm atij. Shko dhe ti ndihmoj, sepse një gjë e tillë është përgjegjësi nga ana jote. Pra, pe përgjegjësive bazike është që fillimisht në marrë vesh për rrogë dhe me qenë transparent për një gjë të tillë, për pagesë. Sepse kështu ka vepruar dhe Shuaibi alayhis salam kur i ka ofruar bashkëpunim Musës alayhis salam. Ai ka thonë, Allahu për këtë po tregon Kur'an, i thot, unë po ta martoj njërin prej vajzave të mia, por me kusht që ti të punosh tek unë 8 vite. E nëse i bën 10, atëherë kjo është për mirësisë tënde. Pa ka qenë i sakt, ka qenë transparent, ka qenë i drejt për drejt Shuaibi alayhis salam. Edhe ne duhet jemi të drejt për drejt me punëtorët tanë. Pra fillimisht duhet merremi vesh, duhet kemi kontratë mes vete. Së paku gojore, edhe pse duhet ketë edhe kontratë shkrimore. Por së paku gojërisht ta dim se për çfarë bëhet fjalë. Kjo është ajo që unë kam mundësi me të pagu, kjo është puna që unë e kërkoj prej teje, që ti duhesh me i përmbush të gjitha ato që unë i kërkoj. E pastaj me u finalizu marrëveshja. Pastaj me pagu në kohë, jo me avonu rrogën. Është bërë dukuri shumë e rrezikshme kjo që po ju vonohen rrogat punëtorëve. Janë të shumta raste që më tregojnë mua personalisht dhe thonë, "Hoxh, kam shumë problem me punëdhënësin tim, nuk më jep rrogën. Në njërin anë jam shumë i nevojshëm për atë punë, në anën tjetër nuk muj me lënë atë punë sepse kam hyrë minus taj me rroga, si me alon 3-4 rroga që s'mi ka dhënë." Është shumë pozitë e vështirë kjo për punëtorët. E pejgamberi i dashur thotë, "Jepja rrogën para se më ju tha djersa." Para mendoj nuk do të më marr, nuk do të më prit as fundin për më ia dhënë rrogën, sa ai ka familje, ai ka plane jetësore, ai ka angazhime, ai ka përgjegjësi familjare. Si ka me i përmbush ai ato përgjegjësi pa pas rrogën e vet? Pa duhet jemi shumë vetëdijshëm për një gjë të tillë. Sidomos ata që kanë punëtor. Pastaj mirë trajtimi i tyre. Punëtorët e përmendëm se janë përgjegjësi. E Allah ka më na marrë përgjegjësi edhe për mënyrën se si kemi trajtuar ata. Enes ibn Malik 9 vite i ka shërby pejgamberit tonë dashur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë, pasha madhninë e Allahut, 9 vite i kam shërby atij, kur nuk më ka thonë për diçka që e kam bë, pse e ke bë, e për diçka që s'e kam bë, pse s'e ke bë. Madje thotë as ofs më ka thonë ndonjëherë. As ka gabuar nisi ndonjëherë, ka gabu. Ama çështja e tij ka qenë çështje edukative. Ka qenë çështje e ndershme sepse për pejgamberin tonë dashur
nuk ka qenë me rëndësi thjesht me e fol fjalën, ose me bëvë me reagimin, por me adhon mësimin, e nuk ka mënyrë më të mirë se sa me vetëdijsu punëtorin se sa me akhlak, me moral, me mirëpritje, me mirësjellje, sepse mirësjellja është kodi më i mirë që ekziston për mi zgjidh problemet ndërshoqënore. Pastaj do të me pas shumë kujdes edhe për atë se çfarë kërkojmë prej punëtorëve. Pra, me qëndru brenda marrëveshjes, nëse jemi marrë vesh për çdo punë, mos me dal pastaj për atyne gjanëve. Nëse detyrohen me dal, atëherë duhet me i stimulu, duhet me i pagu ekstra. Sa i përket përgjegjësive, sepse në anën tjetër ka dhe përgjegjësi punëtori, nuk duhet thjesht me kërku, se kërkesat janë shumë lehta me kërku, por janë disa përgjegjësi që duhet me i përmbush. Fillimisht duhet me qenë shumë i kujdesshëm në raport me punëdhënësin e tij. Mos të harrojmë, punëtori është punëtor, punëtori nuk bëhet shef. Edhe këta s'po mundem me kuptuar shumica prej punëtorëve. Momentin që po fillon me punu dikun, menjëherë po don mu bë shefi i shefit vet. Nuk ban kështu. Çdo gjë ka ngritjen graduale. Çdo gjë ka meritat e veta. Ji model që të bëhesh lider. Për mu bë lider nesër, duhesh me qenë model sot. Si punëtor i thjesht, pastaj duke u ngrit. Unë jam i bindur që punëtorin e mirë askush nuk ka dëshirë me humb. S'ka dëshirë, sidomos sot që është krizë për punëtor. Ama duhet më ia dëshmu. Duhet më angazhu. Gjithashtu edhe duhet me stimulu punëtorin, normalisht se pas stimulim nuk shkon asgjë. Duhet me stimulu me rroga të mira. Edhe duke pas parasysh faktin që disa prej punëdhënësave nuk i japin rrogat sa e kanë fitimin e madh. Atëherë kjo është padrejti. Pra, edhe nëse standardi jonë është mesatar në pagesa, nëse ti si kompani je e fuqishme, nëse ti si punëdhënës je i fuqishëm edhe ke hyra shumë të mëdha, dalloj punëtorët e tu prej tjerëve, sepse mos harrojmë, rroga nuk është shpenzim, rroga është investim. Këto s'po mundin me kuptuar shumica e njerëzve. Momentin që ti e stimulon punëtorin me rrogë solide, ti realisht ke investuar në atë punëtor. Sa ai ty nuk ndron për diçka të vogël, e madje ndoshta edhe për diçka të madhe. Edhe ai ka më dhënë maksimumin e tij që me qenë një punëtor dinjitoz. Edhe ka më bë maksimumin e mundshëm që atë pasuni me ta rujt, sepse prej saj përfiton. Edhe këtu lind edhe përgjegjësia e punëtorit që në raport me pasuninë e punëdhënësit, në raport me pasuninë e drejtorit, shefit, ai duhet të qenë shumë i kujdesshëm. Nuk është ajo thjesht një pasuri e huaj, jo, është burim ekonomik i yt dhe i familjes tënde. Pra duhesh me pa me përgjegjësi të lartë. Madje pasuninë e shefit duhesh me pa më me përgjegjësi se sa pasuninë tënde. Se pasuninë tënde nëse e humb, ke më dhënë përgjegjësi vet. Ke më dhënë përgjegjësi për pasuninë tënde, për vetveten tënde. Pasojat i ke personale, eventualisht edhe familjare. Por nëse e keq përdor pasurinë e shefit, pasojat janë shumë më të mëdha. Pasojat janë shumë më të rënda, se Allahu ka më të pyet për atë pasuni që ti ja ke keq përdor shefit. Pa duhet me qenë shumë kujdesshëm këtë drejtim. Pastaj, një prej gjërave tjera që është shumë e theksuar, kur një shef është shumë i sjellshëm me punëtorët e vet. Kam rastis me pak si raste. Ai ja keq përdor butësinë. Pra, butësinë e shefit e merr për dobësi. Edhe shkon i bëhet shok shefit. Ta kuptojmë një herë për gjithmonë. Kur jemi në shkollë, s'mujna me qenë shok me arsimtarët, me profesorat tanë. Në shtëpi, s'mush me qenë shok me babën. Çdo autoritet e ka rolin edhe vlerën e vet. Kur je në punë, s'mush me qenë shok me shefin. A duhet me pas mirësjellje? Po. A duhet me pas kujdes? Po. A duhet me pas butësi? Po. A duhet me pas respekt? Padyshim se po. Mirë, po nuk duhet me pas përzierje rolesh. Shefi është shef, punëtori është punëtor. Në qoftë se i respektojmë rolet tona në shoqëni, në punë, në shkollë, në shtëpi, kur s'kemi me pas të lashet të mëdha, se pa të vogla nuk jetohet. Por të lashet të mëdha nuk kemi me pas kur. Por edhe nëse eventualisht ndodh një të lash i madh, do të zgjidhet më një herë, sepse kemi të bëjmë me dy palë që janë palë konstruktive, janë palë që punojnë me urtësi dhe me lartëpamësi, që zgjidhjen e kanë shumë të lehtë. Dhe për fund, ajo që vlen përmendet është gjithashtu fakti që punën duhet ta konsiderojmë si adhurim ndaj Allahut Madhërisëm. Pra për aq sa punëdhënësi jep punë punëmarrësit, punëtorit, dhe për aq sa punëmarrësi, punëtori e ushtron punën e tij, që e urdhëron punëdhënësi, ne jemi duke adhuruar Allahun e Madhërisëm. Allahu na sheh, Allahu na dëgjon. Allahu do na marrë në llogari. Pra, gjatë punës që ne e ushtrojmë, ne e adhurojmë Allahun e Madhërisëm, sepse puna është detyrë.
Puna është detyrë. Dhe padyshim se puna është farz, por çdo punë që na largon nga farzet që i kemi ka shi Allahut, nuk është punë e mirëfillt, është punë nga djalli. Çdo punë neve që na bën shkak me na largu prej namazit, me na largu prej adhurimeve që i kemi obligative ka shi Allahut, nuk bën mu vetë arsyetua dhe me thonë që unë ma përpara e kam me punu e pastaj me adhuru Allahun. Sepse është Allahu ai i cili të ka kriju, është Allahu ai i cili të ka dhënë mundësi ty me punu, është Allahu ai i cili kujdeset për familjen tënde dhe është Allahu i cili të begaton ty peka nuk e pret. Pra fillimisht vëmendjen kryesore e meriton Allahu. E pastaj të tjerat. Shtoja faktin që Allahu nuk ka urdhëruar me ibadete që bëhen pengesë për punët tona. Merreni për shembull shahadeti është një deklaratë në jetë. Mjafton një jetë me ran shahadet me hyn Islam. Merreni pastaj namazin. Namazi është i ndarë në 5 vakte. Nuk ka mundësi me qenë pengesë e punës. Sidomos kur atë mund ta përformojmë edhe në punët tona, në shtëpitë tona, në punëtoritë tona. Kudo që të jemi mund ta kryjmë namazin. Pra nuk ka arsye me thonë që unë s'muj më fal se duhet me punu. Sepse fatmirësisht çdo namaz e ka periudhën hyrëse dhe periudhën dalëse. Pra ka një hapësirë bukur të mirë kohore ku ne mujmë me kry namazin ton. Edhe pse s'ka arsye me vënu namazin as edhe në punë. Po nëse eventualisht spravohemi me punëdhënësa që nuk ja din vlerën namazit, ose mund me qenë pengesë për namazin ton, ne kemi hapësirë dhe mundësi me gjetë qoftë një pushim të shkurt që e kemi, qoftë gjatë ushqimit apo pauzës, qoftë edhe nëse jemi punëtor dinjitoz, vallahi nuk besoj që ka as i punëdhënës që ty të largon prej punës vetëm se falesh namaz, sepse derisa ja përmbush të gjitha obligimet që i ke në punë, ai s'ka hesab ty me të humbë si punëtor. Kaq përgjithsisht u mundohem me i përmbledh gjithat, lutim Allahun e Madhërisëm që ai të jetë i kënaqur me punët që ne i bëjmë, e para së gjithas që të na mundsoj shfrytëzimin e të gjitha mundësive që na i ka dhënë për me qenë punëdhënës dinjitos, po dhe punëmarrës dinjitos. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.